përfundojmë për marveshje dhe takimet e sajntës në Bruxell për dinarin serb. Bisimi thot se pranoj propozimin e BE-s, por si pas ti, Serbia ka kërkuar më shumë kohë. Ndërmjetësues e Evropian konfirmon takime tjera në javët në vazhdim. Vazhdon sekuestrimi i pronave të Milan Radojçiçit pas villës e ti në Zupin Potok, të enjtën blombohet restorani i ti në Mitrovicë së Veriut. Fetura që u përdorën gjatë sulmit në Bajnë skalojnë në pronësi të policisë. Mes diskutimesh të ashpra, kuvendi themelon komisionin hetimor për metodën e subvencionimit të tekseve shkollore. Nismën e opozitës e votojnë edhe disa deputet të vetëvendosjes. Më shumë se 10.000 qytetarë të Prishtinës vazhdojnë të jenë parym në stacionin që u doq të premten, nuk është riparuar akoma, bizneset ankohen se po u shkaktohen shumë humbje. Po lulëzojnë ofertat në Baumarket. Oferta vlen nga data 29 mars, deri me 7 prill, Baumarket. Bau shembull. Mirëmbrëma të nderuar shikues të televizionit Duka Gjini, jeni me edicionin qendror të lajmeve bashkë me mua Lorinda Kulgecin. Këtë edicion e nisi me zhvillimet e fundit në veri të vendit. Vila Milionshe, buz liçenit të Ujmanit, banesa dhe restoranti në Mitrovicë të Veriu që janë në pronësi të Milan Radojçiçit, tashmë janë marrë në menaxhim nga shteti i Kosovës. Agjencia për konfiskim dhe menaxhim të pasurisë sekuestruar apo konfiskuar ka vazhduar zbatimin e urdhrit të gjykatës për sekuestrimin e pasurisë që është në pronësinë e të kërkuarit nga Interpoli për kryerjen e sulmit terrorist në Bajnsk. Milan Radojçiç vazhdon të qëndroj si arratisur në Serbi, por pasuria që dyshohet se jashtëligjshëm e ndërtoi ndër vite në Kosovë ka nisur të rrëshqasë nga duart. Një dit pasi u morë në menaxhim vila e ti Milionshe, buz liçenit të Ujmanit, agjencia për konfiskim dhe menaxhim të pasurisë sekuestruar, ka vazhduar me veprimet të tjera. Të enjtën cak institucioneve kanë qenë dy pronat të tjera të Radojçiçit, i cili kërkohet nga Interpoli për organizimin e sulmit terrorist në Bajnsk. Me vendim të gjykatës, ashtu si që edhe përmendet ju, është marrë një vendim gjykate që këto pronat të konfiskohen, për menaxhimin e tyre apo konfiskimin, implementimin në fakt të këtij vendimi, përgjegjës është Agjencia për sekuestrim dhe konfiskim të pasurisë. Ata dje kanë ardhur në villën e Radojçiçit, që është e njohur këtu tek Ujmani atje, është konfiskuar njëta, është dhënë në menaxhim të Agjencisë për konfiskim dhe sekuestrim pasurisë, ndërsa sot janë duke u blumbu edhe një apartament në katin e 6 ndërtesës dhe në Mitrovicë Veriu dhe restorant grej. Elshani ka thënë se gjatë realizimit të këtyre detyrave nuk kanë pasur asnjë problem dhe se të gjitha njësitet janë angazhuar për të asistuar zyrtarët e agjencisë. Por fillimin e zbatimit të urdhërit ndalues me mas të përkoshme për pasurinë e paluajshme të lëshuar nga gjykata në Prishtinë, njoftoi vetë ministri i drejtësisë Albulena Haxhiu. Ajo tregoi se automjetët e konfiskuara që u përdorën nga terroristët në Bajnsk, tani e tutje do të shfrytëzohen nga policia e Kosovës. Para pak kohësh, Agjencia për Konfiskim dhe Menaxhim të Pasurisë Sekuestruar apo të Konfiskuar ka pranuar vendimin e gjykatës që ndërlidhet me konfiskimin e 31 mjeteve transportuese, të cilat ndërlidhen me rastin që pohetohet nga prokuroria speciale, pra rastin Banska. Milan Radojçiç, që kur udhoqi sulmi në Banskë, ishte nën kryetari listës serbe, që nga pas lufta ishte personi më i fuqishëm në veri të Kosovës. I dërguari i posaçëm i mbretërisë së bashkuar për Ballkanin Perëndimor, Lord Stuart Peach, po qëndron për vizitë në Kosovë. Ai është takuar ndaras me presidentin Vjosa Osmani dhe kryeministrin Albin Kurti. Tema e sigurisë në veri ka qenë kryesore edhe në takimin Peach-Kurti. Në takim u diskutua edhe për sigurinë e Kosovës, kryeministri theksoi rëndësinë e sigurisë së kufirit me Serbinë, prej nga dhe vjen agresioni ndaj Kosovës, siç edhe u dëshmua në shtatorin e vitit të kaluar. Thuhet në njoftimin e qeverisë. Pas sulmit në Bajnsk, Mbretëria e Bashkuar vendosi të dërgoj 200 ushtarë në kuadër të KFOR-it.
Pikërisht Kfori, si rall herë më parë, ka zgjedhur që të tregoj forcën e saj ushtarake në ruajtjen e paqes në Kosovë dhe vijës kufitare me Serbinë. Në një video të publikuar, janë ekspozuar edhe pajisje e taktika për monitorim të mbi 300 kilometrave vijë kufitare mes Kosovës dhe Serbisë. Si rall herë, Kfori ka ekspozuar pajisjet moderne ushtarake që i përdor për të patrulluar rreth kufirit mes Kosovës dhe Serbisë. Në një videografik, misioni NATO-s ka treguar se si e siguran vijën kufitare të gjatë prej 351 km, duke paraqitur kështu edhe sigurinë që ofron për të gjithë qytetarët e Republikës. Kfori ka ripërsëritur që mandati i tij është i bazuar mbi rezolutën 1244 të Kombeve të Bashkuara. Kfori vazhdon të zbatoj mandatin e ti bazuar në rezolutën 1244 të këshillit të sigurimit të OKB-s të vitit 1999 për të ofruar një mjedis të sigurt për të gjitha komunitetet që jetojnë në Kosovë dhe lirinë e lëvizjes në çdo kohë dhe në mënyrë të panshme. Kfori është reaguar si treti siguris pas policisë së Kosovës dhe misionit të BE-s për sundimin e ligjit EULEX, përkatësisht me të cilët punojmë në koordinim të ngushtë. Kove të fundit, NATO-ja ka shtuar ushtar shtes në kuadër të Kforit në Kosovë. Kjo ka ndodhur si pasojë ngjarjeve të majit dhe shtatorit të vitit 2023 që kishin ndodhur në komunat veriore. Kujtojmë se më 29 maj, më shumë se 90 ushtar të forcës pashëruajtëse të NATO-s u lënduan gjatë përleshjeve me protestuesit serb në veri. E për një çështje që prek banorët serb, sidomos ata të Veriut, Kosova e Serbia sot nuk kanë arritur pajtim. Anëse Kosova ka pranuar propozimin e Bashkimit Evropian për çështjen e përdorimit të dinarit, derisa Serbia nuk ka qenë gatshme të bëjë një gjë të tillë në takimin e sotëm mes kryenegociatorëve në Bruksel. Mirpo ndërmjetësi Lajça ka qenë më tolerant në konstatimin e rezultatit të takimit, derisa palët do të zhvillojnë tjetër pas dy javësh në Bruksel. Ka dështuar edhe përpjekja tretë e kryenegociatorëve të Kosovës dhe Serbisë për të gjetur zgjidhje për çështjen e dinarit. Takimi i përbashkët i Besnik Bislimit dhe Petar Petkovicit në Bruksel përfundoi pa marrëveshje për mënyrën e dërgimit të mbështetjes financiare nga Serbia për serbët e Kosovës. Pas takimeve, Bislimi tha se ai pranoi propozimin e BE-s për këtë çështje, por sipas tij, Serbia nuk ishte e gatshme ta bëjë një gjë të tillë, duke kërkuar kohë shtesë. Duke parë pamundësinë e arritjes së një kompromisi, zoti Lajça ka nxjerrë një propozim nga ana e tij, propozim të konsoliduar, për cilin ne besojmë se është propozim konstruktiv dhe në rrugën e duhur për të gjetur një zgjidhje e cila më së shumti i shkon për shtatin e qytetarëve serb në Kosovë, por në njëjtën kohë dhe respektojnë në tërësi rregullorin e Bankës Qendrore të Kosovës. Tutje Bislimi bëri të ditur se Petković ka insistuar në licencimin e Bankës Postare Serbe, por sipas kryenegociatorit kosovar, kjo nuk është as kompetencë e as interes i palëve. Mirpo Petković fajen i ahodhi Bislimit. Ne përsëritëm edhe njëherë qëndrimin dhe propozimin ton, i cili është i balancuar dhe nënkupton një zgjidhje kompromisi. Nga ana tjetër, nuk ishte vullnet të mjaftueshëm nga ana e Prishtinës. Nuk do të flas më shumë për këtë, duke qenë se do të ketë një takim tjetër për këtë temë. Ndonëse Serbia, si pas Kosovës, pa mundësoj gjetje në një zgjidhjeje, ndërmjetës si Miroslav Lajçak ka qeni rezervuar në vlerësimin e kontributit të palëve për rezultatin e këti takime. Ne ja dolëm të mbushim disa boshllëqe midis propozimeve të dy palëve. Planifikoj të vazhdojmë diskutimet tona së shpejti bazuar në idetë Bashkimit Evropian për kompromis. Para se të përballeshin me njëri tjetrin, kryenegociatorët takuan ndaras Lajçakun. Takimi i radhës mes Bislimit dhe Petkovicit pritet të mbahet pas dy javësh. Gjatë vizitës në veri të Kosovës, kryeministri i vendit Albin Kurti ka injoruar takimet me kryetarët e PDK-s së komunave veriore. Këta të fundit thonë se po ndjehen të diskriminuar nga ky veprim. Kurti ditën e mërkurë mori rrugën për në veri të Kosovës. A i vizitoi të katër komunat veriore, por jo edhe të katër kryetarët e këtyre institucioneve. Kreu i ekzekutivit, jashtë itinerarit Lajz Mirzeqirin e Zubim Potokut dhe Ilir Pezin e Zveçanit, dytë kryetar të Partisë Demokratike të Kosovës. Ministri i pushtetit lokal Elbert Krasnishi në debat plus tha se ata nuk i kanë takuar për shkak se vizita e tyre është zhvilluar në objektet zyrtare të komunave e jo në zyrat ku këta dy kryetar kryejnë punën e tyre. Por Izmir Zeqiri
tha se po t'i kërkohej, do të takohej me Kurtin. Mirë, kishte me qenë bile spokut, jemi të informuar dhe po t'isha qenë informuar, kisha qenë bashkë me ta, pa marë parësysh është kryeministri i Republikës Kosovës, a pajtomi politikisht, as pajtomi, ajo është kryeministri i Republikës Kosovës dhe une i respektoj gjitha. Madje për zëqirin, ky nuk është rasti i parë që është injoruar. Ka bo dhe vitin edhe muajin e kaluar një vizite antena, bile antena është vendosur në pronën e që është nëmën dhe të nëmën të babës të pronë imja, ju fërlar shpistime. Televizioni ka tentuar të kontaktoj edhe kryetarin e Zveçanit Ilir Peci, por i njëti nuk ka qeni qashëm gjatë ditës. Në katër komunat veriore, pritet të shkojnë që nga nesër, disa nga 3500 regjistruesit e Agjencisë Statistikave të Kosovës. Ata do të nisin regjistrimin e popullsisë që për herë të parë ndodh në këtë pjesë. Avne Kasrati, ushtrues detyre i drejtorit ekzekutiv të ASK-s, thotë se janë të përgatitur që edhe serbët të jenë pjesë e procesit. Hera fundit që serbët e Kosovës kanë marrë pjesë në regjistrimin e popullsisë ishte viti 1981. Atko nga 1.6 milion banor, thuaj se mbi 200 mijë janë serbë, shifër që vihet në pikpyetje. Më pas nisi bojkotimi i procesit nga shqiptarët, ndërsa pas luftës në vitin 2011, e vetmja herë kur u bë regjistrimi popullsisë, serbët e bojkotuan atë. Regjistrimi i ri popullsisë pritet të nisë të premten më 5 prill, e ku për herë të parë pas 40 vjetësh, pritet të dihet numri i sakt i serbëve që jetojnë në Kosovë, përfshirë 4 komunat veriore. Ky projekt i rrisimit tani këtë vit razi është i mbështetur nga institucionet e sigurisë në gjitha nivelet. Do të thonë duke filluar nga institucionet e sigurisë nivel më të lartë deri në nivel më të lartë. Kështu që edhe policia është angazhuar me një farë forme, edhe nuk presim sfida në aspektin e sigurisë, ndërsa në aspektin e pjesëmarrjes po e përsëris tani është një e mirë vetë për komunitetin. Nëse ata për çfarë do rast nuk marrin pjesë, ne jemi të obliguar domosdoshmë sipas rregullave standarde me bëj një vlerësim këtë numrit të popullsisë. Në procesin e regjistrimit që pritet të përfundojë më 17 maj, përpos numrit të objekteve të banimit, ekonomive familjare dhe numrit të banorëve, qytetarët do të mund të raportojnë edhe dëmet ekonomike dhe njerëzore nga lufta e fundit. Ne e japim institutit, domethënë si bërim shtesë. Ky është një bërim shtesë që i ndihmon mi konsolidu regjistrat e ndryshëm. Edhe ka si kornizë, domthonë, nëse nuk e ka pas një dhënë për një vendbanim që ka ndodhur në një rast, domthonë e ka një dhënë tre, mandej shkojnë ekipet e specializuara. Regjistrimi i fundit i popullsisë, ekonomive familjare dhe banesave në Kosovë është bërë më 2011, ndërsa ky proces në bazë të standardeve dhe praktikave ndërkombëtare duhet të realizohet çdo 10 vjet. Ushtruesi i detyrës së drejtorit ekzekutiv të ASK-s insiston se vonesa nuk ka asnjë prapavi, por fajtor sipas tij janë pandemia, problemet me furnizimin me disa pajisje të punës, si dhe situata sigurisë në veri. Përkundërse nuk kanë kryer ndonjë matje preliminare, Kastrati thot se pritshmëritë janë që numri i popullsisë të jetë rreth 1.5 milion banor. Mes shumë diskutimesh e përplasjesh, deputetet e Kuvendit të Kosovës sot kanë themeluar komisionin hetimor për metodën e subvencionimit të teksteve shkollore. Nisma është votuar edhe nga disa deputet të vetëvendosjes. Procesi subvencionimit të librave. Hiç më pak se 4 orë gjysëm debat edhe atë të ashpër ka marrë çështja e themelimit të komisionit hetimor për subvencionimin e blerjes së teksteve shkollore. Me shumë polemikave e replikave deri në ofendime pushtet opozit, megjithatë Kuvendi i Kosovës ka themeluar këtë komision. Me votat e opozitës dhe gjysmën e votave të vetëvendosjes, që në këtë votim ishin të përqarë. Por përpara se të vinte momenti i votimit, kritikat e shumta ka marrë ministri Arbriana Gafci për mënyrën e shpërndarjes së parave tek prindrit për blerjen e librave të fëmijëve, duke akuzuar se shumë fëmijë kanë mbetur pa libra fare, është shpenzuar shumë buxhet. Për para se ta bombardonte me kritika, Ardian Kastrati i PDK-s u kujdes që në foltore të vendoste fotografinë e ministres Arbriana Gafci, bashkë me Dejona Mihalin, duke ekspozuar dhe të tjera fotografi që si pas ti dëshmonin lidhjen e interesit me një shtëpi botuese, të cilës ajo i dhatë ndërë dy vite radhazi. Kjo është logo e Albasit, a këpëtën, aja që përshinë këtu, mes Dejona Mihalit edhe kësaj tjetërës, a këpëtën. Këto nuk janë aventurat e Shqipëlinës, po janë aventurat e verës më agjin. Edhe autore është Nagovci dhe krenare Leshi edhe Alida Thoqi. Pra ka pagu Albasi këto, a kumëtan? Sa pare? Sa pare i keni vjedh? Sa pare milion e keni vjedh për mes...
për mes Albasit. Pra është mirë me çdo pare, nëse kush e tjetër s'keni bo, ta bleni ka një pasqyrë të madhe, me vendosë shpe, ka shkëni me këshyrë pak fytyrën e hajnisë. Tepër e nervozuar është parë ministri i Arsimit, që ka polemizuar me secilin deputet që i është drejtuar me kritika, por pa u përgjigjur në pyetjet e tyre. Me zi po pres ta formuim komisionin hetimor. Askush nga ne nuk ka të bëj me këto ëndra që ju ishini. Ju të duaj fare të mos flisni. Ardian Gastrati ndaj ministres ka pasur edhe të tjera akuza lidhur me projektligjin për tekste shkollore, që dyshohet se është miratuar pa i pasur votat e mjaftueshme, e askorum për çka ka paralajmëruar veprima. Këto e konfirmon edhe zori i madh me cilin ju e keni kontrabandu ligjin në zim të parë për tekste shkollore me 60 prezent, pse ne i kemi kërku vitën qëzimet e materialet, 60 prezent, pra këtu keni rajt që ka qenë prezent. Kjo aj, unë do të thëmë media nesër krejt, cëtë deputetës kanë qenë prezent dhe ju keni rajt që kanë qenë përmi 60. Për plasit e ashpra, ministja Nagafsi për këtë temë pati edhe me Hykmet e Bajramin e LDK-s e Ferhat Shalën e PDK-s. Pasi që ndroi disa ore varur, ministri Albulena Haxhiu e largoi goxha dhunshëm fotografinë e Nagafcit me Mihalin në foltore të kuvendit. Por para kësaj përplasje, deputetët e kuvendit të Kosovës i ka bashkuar një çështje me rëndësi. Ata kanë nderuar në një seancë solemne 25 vjetorin e betejës së Kosharës. Liderët e shtetit dhe deputetët vlerësuan lart guximin dhe përkushtimin e vajzave dhe djemve të UÇK-s në këtë betejë, por edhe gjatë tërë luftës për liri. Në seancë u vlerësua se kjo betejë ja humbi kontrollin përfundimisht Jugosllavisë mbi kufirin e vendosur dhunshëm në mes të shqiptarëve. Jam bërë 3 vjetë nga dita kur Vjosa Osmani është gjedhur presidente e Kosovës. Për postën e saj, opozita në vazhdimësi kanë pasur kritika e ata në këtë 3 vjetor e kanë konsideruar presidentën Osmani vetëm si staf i kryeministrit Kurti. Nga dita kur kishte bërë koalicion me Albin Kurtin dhe kishin vendosur t'i amësuin garës së zgjedhjeve nacionale, Vjosa Osmani kërkonte votën që të bëhej presidente. Donse jo direkt, për mes votës, për këtë post, ajo me gjithat e arriti qëllimin dhe për mes kuvendit. Vjosa Osmani arriti t'i marë votat me rundin e tretë të votimit. Kjo bë e mundur vetëm atëherë kur Albena Reshitaj e AK-s dha votën e saj dhe Adelina Grainca, që si deputete u bë me elektoratin e PDK-s, për mendjen e ndërroj dhe pikërisht në kohën kur kërkohi vota për Vjosa Osmanin, Grainca, në zyrën e kryetarit të kuvendit Gjau Konjufca, kishte aderuar në lëvizjen vetëvendosje. Kësisaj, edhe u bën votat e mjaftueshme që Vjosa Osmani të bëhej presidentja e dytë grua në Republikën e Kosovës. Por për punën e saj, shpesh her ka pasur dyshime në anshmëri, e shumë her është quajtur edhe marionet e qeverisë udhëhequr nga Albin Kurti. Pretendenti për president në zgjedhjet e 2021-s, që sot është deputeti i kuvendit të Kosovës, Ramush Haradinaj, e quan Osmanin vetëm si staf i qeverisë së Kurtit. Inekzistente, ne kemi vetëm një pushtet, është Kurti, realisht gjithë tjerët janë stafi ti. Ndërko, mendim krejt tjetër, ka një ish bashkëpartiak i saj, deputeti listës Guza, Haxhi Avdyli. Si pasi, Osmani ka treguar maturi politike dhe ka rritur pozitën e Kosovës në arenën ndërkombëtare, duke përmendur këtu edhe dialogun Kosovë-Serbi. Është një aktere e rëndësishme, mos themi ndërkryesore, që e përcakton edhe formën e dialogut, po e përcakton edhe marrëveshjet, të cilat janë gjithmonë në koordinim me qeverinë, presidencën dhe aktere të tjerë politik, dhe në këtë drejtim besoj që roli i saj është duke u kryer në mënyrë më të mirë të mundshme. Vjosa Osmani gjatë ditës ka publikuar një video ku ka përmbledhur punën e saj 3-vjeçare në pozitën e shefës së shtetit. Mbi 10.000 qytetarë janë ende në terr nga mungesa e energjisë elektrike pas djegjes së objektit Prishtina 3 në kuadër të Kostit. Pronarë të bizneseve janë shprehur se kjo po u shkakton humbje, derisa Kosti nuk ka treguar kur pritet të rregullohet problemi. Ka thuaj se gjithë jetën që ka këtë profesion, por rrallëherë ka rastisur të qëndroj duar kryq. Në mungesë e energjisë elektrike, Hamez Osmanollaj, pronari një fure në rrugën UÇK, është detyruar të ndërpres punën. Së dhe mësë në start, dje kur është në rrima, jemi detyru me, jemi vazhë të përpërnu me do bruma tonët, jemi detyru me gjujt, së një kemi pjek, së të përfurnizohëm njerës të përkërkojnë material. Hapsira jo fort e madhe dyqanit e njëherit edhe qmimet, i apamunsojnë prezencën e një generatori.
Mirë po, kjo është forma me të cilën po vazhdojmë punën bizneset të tjera, në zhurmën e generatorëve, të cilët i kujtojnë kohën e pas luftës. Fotografi Luan Dizdari thotë se humbjet nga mungesa tani dy ditore energjisë elektrike janë të mëdha. Kom pas disa studenta, u dufta mi refuzu, pa ta mvim për sëri, po domi malësht. Domi malësht, me mas pakti 100 euro, dy diti kom 200 euro për mu mjaftë. Por studje e ti është vetëm njëri ndër bizneset në kryeqytet, nga i cili konsumatorët po kthehen duarthat. Ky është kali i dytë të cilin e kemi gjetur të mbyllur sot si pasojë e mungesës së energjisë elektrike. Pronarët të bizneseve na kanë thënë se këtë kanë bërë si pasojë e mosfunksionimit të plotësisht të tyre. E të shqetësuar janë shprehur edhe qytetarët. Po normal që ka shkaktuar probleme pasi që të gjitha gjërat lidhen edhe me rrymën. Edhe po ashtu pajisjet elektrike shtëpiake të cilat ne i përdorim, asi që janë frigoriferi e po ashtu edhe shporeti i rrymës, makina e larse, të gjitha që na duhen për t'i përdorur, edhe rryma sigurisht që duhet të rregullohet sa më shpejt, besojmë. Se sa do zgjas kjo gjendje, nga kjetë si thonë se janë në pritje të kostit. Si që thash, e tëra varet nga mbarvajtja e punëve të kostit. Momentin kur kosti përfundon punët e tyre, atëhere kjetë si është i gatshëm për t'i rikthyer në funksion daljet që janë aktualisht jashtë funksionit. Kosti nuk është përgjigjur në pyetjet e televizionit për përfundimin e problemit dhe se kur mund të pritet rikthimi i rregullt të energjisë elektrike. Furnizimi me energji elektrike është rikthyer për rreth 11,000 konsumator, por në mungesë të saj vazhdojnë të jenë rreth 10,000 të tjerë. Mungesa e energjisë elektrike vije pas djegjes së objektit të pikë stacionit Prishtina 3 një ditë më parë. Për rastin, nga prokuroria themelore në Prishtinë janë inicuar hetime për shkaktim të rrezikut të përgjithshëm. Prokurorisë themelore në Prishtinë janë dashur prova e shtesë e riintervistimi njërit prej të dyshuarve për sulmin ndaj dy gazetareve të lajmi.net për të arrestuar gruan sulmuese. Gazetarja Lindita Berisha tha se janë të zhgënjur me trajtimin e rastit nga institucionet e drejtësisë e këtë çështje është kritikuar edhe nga asociacioni i gazetarëve. Kjo video 7 minutë që është pasqyre një sulmi fizik që gazetarët e portalit lajmi.net Lindita Berisha e Fjolla Hyseni përjetuan për rreth një orë të mërkurën pas dite. Ato u sulmuan nga një çift në Prishtinë pasi kishin xhiruar sulmin që çifti kishte ushtruar fillimisht ndaj shoferit të taksit me të cilin kishin udhëtuar. Na ka sulmu vazhdimisht, që shihet edhe në video, edhe ideja ishte që ajo u mundaj ke me na i marrë telefonat prej dore dhe me na i fshi pamjet, që shihet të e sulmu taksistin. Edhe me gjithat prap ka vazhdu për kohë të gjatë, njëjta situatë. Berisha edhe gjasajntës ishte në stacionin policor të këthos se zyrtarët policor u vënua në reagimin e tyre për rreth 20 minuta dhe se e neglizhua në rastin. Vetë fakti që personin fjalë që na ka sulmu, qohet në mëngjes herët dhe thirë në telefon të redaksisë dhe kërkon mi largu pamjet, u kanë prapë shqetsus për mu, për shkak se të edyn që qaj person është i lirë, edhe vazhdimisht ndihën a e kërcënune. E arrestimi gruas që në video shihet qartë se si sulmon gazetarët e imban peng u bë vetëm pas reagimeve e publikimit të videos. Prokuroria themelore e Prishtinës ka konfirmuar se njëri nga të dyshuarit e kishte riintervistuar dhe tek pastaj kishte lëshuar akt vendim për ndalimin e gruas që sulmoi gazetarët. Pas ndërmarrjes së veprimeve hetimore dhe grumbullimit të provave shtesë, si dhe riinteresimit të njërit nga të dyshuarit, prokurori i shtetit ka lëshuar akt vendim mbi ndalimin e MB e dyshuar për shkak të veprave penale, kanosje dhe lëndimi letrupor, sipas KRPP-s. E njëjta është dërguar në mbajtje në kozgjatje prej 48 orësh derisa është intervistuar edhe një person i dyshuar i përfshirë në këtë rast. Shqetësues sulmin po e konsiderojnë edhe në Asociacionin e Gazetarëve të Kosovës. Agresiviteti, brutaliteti i sulmit është i tmerrshëm, i papranueshëm, i dënojmë fuqishëm dhe kërkojmë nga policia dhe prokuroria trajtim urgent, emergent të rastit. Ndërsa nga policia në Prishtinë shkurt kanë thënë se kanë iniciuar rast për lëndim të letrupor dhe se të gjitha veprimet tutje merren me koordinim me prokurorinë. Të nderuar shikues, ishin këto gjitha informacionet për këtë edicion. Ju faleminderit për vëmendjen, natën e mirë.
Kredita Home të ofron gjithmonë mundësi. Për 50 euro ta merë dyshekun e vjetër e të jep cloud të ri për vetëm 549 euro për që afon gjumin e mirë. Komodita Home. Dormeo, shoku më i mirë i ëndrave. Ditët e gjumit sjellin zbritje të mëdha deri në 70% në produktet Dormeo, dyshek, shtresa, jorgan, jastëk, setet të çarçafave apo batanie. A e dini se ju mund ta merrni shokun më të mirë të ëndrave kudo me vete? Shtresa Dormeo tani 30% më lirë, plus përfitoni dhuratë setin me jorgan dhe jastëk në vlerë deri në 130 euro. Falas, blej një, merr 3. Dormeo garanton rati kudo e kurdo. Porositni sa më shpejt në dormeovizkës.com. Me Berisha Group, fatit troket në di. Blej banis me mbi 65 metra katror në park rezidens, fito depo dhe garaj falas. Gjelbrim deri në 70% ka të këthen kokën. Hapsir me shëti gjën e gatë. Djel dhe ndryshim nga gjitha anët. Pik kyqe nga bregu i djelit, që kukë, rruga B dhe rruga A. Pa garantues, pa hipotek. Aprovimi kredis branda 20 minutave. Mundës i këthimi deri në 15 vite. Bëni iftar me Burger King. Dy ofertët e Ramazanit tash mundeni me gjithë në të gjitha pikat e Burger King. Agjerim të letë